Në vendin e ngjarjes është bërë media që janë gjetur dy thika dhe dy doreza përforcuese grushti në ngjyrë bronzi, si dhe një thikë tjetër metalike në të cilën kishte njolla gjaku. Kjo thikë është hedhur në këtë vend nga autorët e dyshuar në momentin kur të miturit janë kapur po ndiqeshin nga policia. Të gjithë këto prova janë marrë më pas dhe janë sekuestruar për cilësinë dhe ekspertimin e mëtejshëm. Po kështu është bërë shyrja e vendit ku ka ndodhur konflikti nëpërmjet viktimave dhe autorëve të dyshuar. Vendi i ngjarjes, siç e thash, këndi sportiv në lagjen Sporti 2 në lagjen e qytetit të Gramshit, ku janë dalluar edhe disa njolla gjaku. Në vendin e ngjarjes janë gjetur edhe çanta e shkollës së viktimës, si dhe një xhiboks në ngjyrë blu. Në dëshmin e autorit të dyshuar, se ka qelluar me thik viktimë, i mituri thot se ka shkuar në shkollë si zakonisht me tre shokët e tij. Ka thënë që të katërt ata rreth 3 muaj më parë kanë pasur një konflikt tek fusha e lodrave, tek makinat elektrike me një grup djemsh. Autori thotë se bashku me tre shokët e tij kanë shkuar në qytetin e Gramshit, atje ku njëri nga personat të cilët kanë pasur konfliktin kryen të shkollën dhe kanë pritur që kur të dalin të sqarojnë siç kanë thënë ata muhabetin që kishin lënë. Me vete kishin doreza hekuri dhe tre thika, pra këta katër adoleshenë mund të themi që kanë qenë të armatosur mirë për një konflikt që do të zhvillonin në qytetin e Gramshit, teksa prisnin jashtë shkolle kushëririn e viktimës, pra kushëririn e Fation Bicet. Një fëmijë në fakt shembullor, siç kanë thënë edhe dëshmitarët, vllai i dy motrave, nxënës i klasës së 9, një fëmijë shembullor i cili ka ndërhyrë si pak të rritur e bëjnë për të shuar një konflikt ku ka parë kushërinë e tij të turnohej nga 4 bashkëmoshatar dhe më pas nga një konflikt i cili në fund ka mbetur i vdekur, një konflikt i cili ka nisur vetëm nga rrjetet sociale. Sa ka që së fundmi autori i dyshuar i vrasjes adoleshentit Fation Bici në Gramsh, në dëshminë e tij para hetuesve për ngjarjen ka thënë disa detaje për ngjarjen. Ai ka thënë se personi me flok ka çurrela, e ka goditur me grusht në fytyrë në ato momente dhe autorit janë rrësuar sytë dhe me dorën e djathtë kanë nxjerrur thikën e cila ishte me buton hapje duke e goditur më pas Fation Bicin dhe duke e lënë të vdekur. I mituri deklaron gjithashtu se nuk mban mend nëse ka goditur persona të tjerë pasi ka qenë i hutuar duke vrapuar më pas për të u arratisur nga policia, por që se fundmi ata janë kapur.